Mihnea mi përshëndetje. Falimderit që kemi ardhur përsëri sot në këtë ditë të mrekullueshme ndërsa vazhdojmë në mënyra të ndryshme të përjetojmë lavdinë e Perëndis. Jemi, siç e dini, duke kaluar në këtë kohë që ne e themi që është e vështirë. Por un jam i mrekulluar për atë që jemi duke parë, duke dëgjuar, edhe atë që jemi duke përjetuar së bashku në fjalën e Zotit. Ju jam shumë minjos kishës rrugë paqes, të gjithë besimtarve, sepse nuk kemi lejuar frikën dhe angthin të na ndikoj jetën tonë të përdiqme. Po ka qenë ajo që si që kemi ndarë nga fjala së bashku, që ka ndikuar në jetën tonë të përdiqme, na kam bushur me shpresë, na kam bushur me gëzim. Por si që dim ndoshta për shkak se na ka rrëmbyer kjo situatë e karantinës, për shkak të virusit që ne kemi në përkëm, kur i themi, duket si kur kemi e haruar atë që është duke ardhur shpejt, Pashkët. Shumë shpejt ne kemi Pashkët, në 12 prill, ne kemi ditën e ringjalljes së Zotit tonë Jezus Krisht. Kështu që duke ditur në këtë situatë, janë anëlluar shumë gjëra, shumë konferenca, shumë dasma, shumë takime të ndryshme, ka shumë njerëz që janë duke u përgatitur, ose kanë qenë përgatitur për gjëra të ndryshme, por gjithçka ka mbaruar. Por unë po ju them, tani erdhi koha të ndalojmë gjithçka. Ne fillojmë dhe futemi në muajin e Pashkës. Ne futemi në muajin kur kujtojmë atë që Krishti ka bërë për njerëzimin. Edhe ja ku jemi në pikun e kësaj gjëje. Ja ku jemi në kulmin e edhe të koronavirusit, por njëkohësisht edhe të kulmin duke qëndruar në shpitona. Por sot do drejtohemi te kryqi i Krishtit. Edhe unë dua t'ja kujtoj këtë sot. Në fakt, së bashku do të shikojmë nga Eksodi kapitulli 12, i cili na shikojmë udhëzimet që u dhanë për Pashkën. Çfarë do të ndaj me ju sot? Përgatite shpirtin tënë për të pritur Pashkën. Ne duhet përgatitemi shpirtërisht. Ndoshta do ta kemi shumë ndryshe këtë, edhe do të jetë një eksperiencë shumë e bukur që gjithë së bashku do të festojmë vdekjen e Krishtit në kryq në një mënyrë të veçantë. Përpara se ta nisë këtë mesazh, le të dëgjojmë një këngë adhurimi edhe le ta fillojmë këtë mesazh sot, këtë shërbes sot së bashku, duke adhuruar Zotin ton Jezus Krisht. Silence.
është bukur të adhurosh Perëndin. Adhurimi dhe të kënduajt së bashku e hap zemrën tonë, e pregatit shpirtin tonë për të ardhur përpara Perëndis, e pregatit jetën tonë për të lejuar që fjalë Perëndis të hyjë në zemrat tona. Përpara se të kthehemi tek Eksodi kapitulli 12, në fakt dua të japsi kontekst Isaia kapitulli 25. Është një varg shumë i mrekullueshëm atje se si shikojmë që Perëndia është jo vetëm dhënës, po edhe marrës. Edhe te kapitulli 25 i Isaias, vargu 6 thot: Zoti i ushtrive do t'u përgatisë të popujve mbi këtë mal një banket të gjallë të shishme, me vera të vjetra, me gjellë të shishme, me shumë palc dhe me vera të vjetra dhe të zgjedhura. Është e mrekullueshme se si Zoti, Perëndia ynë, e fton popullin e vet tek mali i tij. Edhe ai na tregon tek Isaia 25 që ai ka shtruar një banket. Edhe ky banket është për të gjithë. Është banketi i sakrificës. Ai siguroi një sakrificë për të gjithë ne së bashku. Pra, Isaia, profeti Isaia, e drejton popullin dhe të gjitha kombet drejt kryqit, drejt Krishtit, i cili ishte sakrifica. Krishti ishte banketi i shtruar për të gjithë popullin. Edhe sot, tek Eksodi 12, ne do të kthehemi mbrapa në vite, atje ku pikrisht u hodhën themelet për këtë ditë që ne kemi këtë muaj, themelet e Pashkës. Kur Perëndia dha orientimin e parë se si populli duhet të përgatitej edhe të drejtonte sytë tek ai që atë që do të bënte. Pikrisht ky kapitull 12 na i tregon këtë. Na orienton e orientoi popullin e vet se çfarë do të bëni. Mos harojmë, kjo ishte koha për të gjithë hebrejt për të vëzhguar Pashkën, se si ishin duke festuar. Pikrisht ishte një Pashkë që Perëndia i kishte urdhëruar që ata ta bënin në vite. Pashka tek Eksodi ishte thjesht një lloj hije e kësaj Pashke që ne do të vim sot, ose drejt shkuarjes në darkën e fundit e në kryqëzimin dhe vdekjen e Krishtit. Pra, kjo fest, nëse e shikojmë nga mbrapa saj, ne shikojmë kryqëzimin e Krishtit dhe vdekjen e tij, edhe ringjalljen e tij. Edhe për ne ka disa të vërteta shumë të rëndësishme, dhe gjithashtu, ky pasazh që do të ndaj sot, na tregon këto të vërteta. Dua ta filloj, unë nuk do ta lexoj të gjithë pasazhin sepse është shumë i gjatë, kapitulli 12, dhe unë shpresoj që ju e keni lexuar sot, ndërsa ju kam ja kam nisur këtë mesazh për ta lexuar dhe për të medituar sot për këtë gjë. Por në vargun e dytë, Mojsiu, Zoti foli Mojsiu dhe Aaronit dhe i tha kështu: I thoni gjithë asamblesë së Izraelit, ditën e 10 të këtij muaji, çdo burr do të marrë për vete një qenq, si pas madhësisë së familjes së të atit, një qenq për shtëpi. Pra, mesazhi ishte shumë i qartë. Ky muaj do të jetë për ju muaj shumë i rëndësishëm. Edhe për ne, vëllezër motra, është një muaj shumë i rëndësishëm, sepse fillojmë me festën e Pashkës. Dhe kjo ka të bëjë me shpëtimin tonë. Edhe ne duhet të rikujtojmë në këtë situatë shpëtimtarin tonë, Jezus Krisht, se cili nga ne mund t'i drejtoj që sot sytë të shpëtimtari. Edhe ju që nuk e njifni, unë po ja them sot, shko të ki Jezusi, pregatite e zemrën tënde për të marë faljen e mëkateve. Kjo është koha më e mirë. Sot, thot Biblia, është dita e shpëtimit. Pranoja të si Zot e shpëtimtar. Edhe kjo do të cili të këty një fillim të ri. Nëse jeni duke e parë dhe duke dëgjuar këtë mesazh, përqëndroni te Krishti. Mendoni Pashkën. Mendoni atë ditë. Do ta festoni ndryshe këtë herë. Ndoshta nuk do të shkoni e nuk do ta keni mendjen në gjërat e tjera, por duke qenë në shtëpi, ky mesazh do të cili diçka të veçantë. Ti ke një shans për ta filluar jetën nga fillimi. Sa bukur do të jetë
që të dëgjojmë për fillimet e reja. Me zi pres të bashkojmë së bashku, me zi pres të dëgjoj dëshmi se si Zoti është duke punuar me jetët tuaja, se si Zoti ka filluar një jetë të re të dikush. Edhe unë e falenderoj Perëndin për këtë fillim të ri. Si që thash, do të lëvizim për tekst, sepse ka pasuri të mrekullueshme në këto vargje. Edhe unë duhet të kaloj në disa në këto vargje. Në fakt, pasazhi që lexova, ose vargu 2, vargu 3, që lexova të kjo, ka të bëjme atë që është shumë e rëndësishme. 10 ditë për para, popli Perëndis nuk ishte duke bërë asgjë, edhe ju kërkua që të mos bënin asgjë. Vetëm ata pregatitën, do të duheshin pregatiteshin nga ana mendore edhe nga ana e brendshme shpirtërore për atë që do të ndodhte. Zoti tha qëndroni 10 ditë brenda. Mbas kësaj, do të vinte gjykimi. Edhe gjykimi do të bjerë dhe vetëm aty kush aplikuar gjaku i qëngjit, ata do të shpëtojnë. Është shumë e rëndësishme për të kuptuar këtë. Dhe ky është procesi pregatitjes dhe i marrjes së qëngjit që unë dua të merrem me të sot. Në këtë kapitull, pra kapitullin 12, ka 4 gjëra të veçanta që unë dua të ndaj me ju sot. 4 gjëra që na japi ne, atë që ju thash pak më parë, të shikojmë diçka që është në nijen atë që do të ndodhte shpëtimtarit Jezusit. Ne duhet të shikojmë për te kryqin. Nëse shikojmë kryqin sot, ne duhet të shikojmë mbrapa kryqin. Dhe gjëja e parë që ne bëm rreth tek vargu 3 është që Zoti i urdhëron ata që të thërrnin një qeng. Pra çdo familje do të thërri një qeng. Dëgjoj çfarë thotë vargu. Ditën e 10 të këtij muaji çdo burr do të marrë për vete një qeng sipas madhësisë së familjes të të atit një qeng për shtëpi. Lezër, një qeng për shtëpi. Unë duhet ju them që kjo është profecia e vdekjes së Krishtit. Kjo pra sa ka të bëjë me ne, tashmë ka ndodhur, është bërë. Qengji i Perëndis ka qenë i vrarë, u kryqëzua për mëkatet e të gjithë botës. Edhe kur them mëkatet e të gjithë botës, dha edhe motër. Kuptoje, ti je brenda saj. Krishti u kryqëzua edhe për ty. Krishti u therr për familjen tënde edhe për ty personalisht. Sakrifica është bërë, gjaku është derë. Por pyetja është, a kemi ne sot nevojë të therrim një qeng? Sa e vështirë është kur të gjithë njerëzit, kur vjen koha e Pashkës, mendon vetëm për të siguruar qengjin. Biznesi shikon sa qenja do të fshesi. Edhe krasimi ose idhujtaria është që duke theru qenjën sot, ata mendojnë se janë duke marrë gjakun e Krishtit. Jo, Krishti u therr njëherë. Qenjë i Perëndis u udhëzua që në kohën e Eksodit. Një qenjë për çdo familje. Ne jemi thirrur, vëllezër motra, të shikojmë drejt kryqit. Atje qenjë jonë u therë. Ne nuk kemi qenjë tjetër. Ajo që duhet të bësh ti edhe unë sot, të përgatisim mendjen dhe zemrën tonë për të parë te kryqi. Sot fillojmë të shikojmë te kryqi. Dhe çdo njeri duhet ta bëjë këtë. Qenjë u therë për mëkatet tonë. Jezusi është qenjë jonë. Ne nuk kemi qenjë për therë. Jezusi u therë për ne. A i është qenjë jo. Së dyti, do të kaloj ke vargu 7, nëse keni Biblat për para edhe mund të shikoni. Çfarë u zoi Perëndia popullin e vetë? Me atë gjak të qenjit që do të therej, nga çdo familje, ata duhet bëjnë diçka. Le të lexojmë këtë. Vargu 7 thotë. Pastaj, do të marrin nga i gjak dhe do të bënë mbi dy shtalkat dhe mbi arkitraun e shtëpive ku do të hanë.
E kuptoni gestin? Besoj mund ta shikon e pat edhe në figurë. Çdo familje në arkitrav e shtëpisë do të lynde me gjakun e të qenjit që do të there. Tani pyetja për ju që nuk e dini është, pse e tha Perëndia? Sepse Zoti, engjëlli Zoti, do të ruante atë shtëpi nga vdekja, ku gjaku i sakrificës ishte pranuar. Pra ai person, e cili kishte dëgjuar atë që Perëndia i kishte thënë, çfarë do të bëni? 10 ditë qëndroni në shtëpi, ditën e 10 do të merrni qengjit, do ta therrni, edhe me gjakun e qengjit do të spërkatni shtalkat e shtëpisë tuaj. Qengji që do të kalonte. Ai që do të sillte gjykimin. Ai që do të ruante familjen e Perëndis, do të shikonte gjakun e qengjit. Lezëm dhe mund ta merrni personale këtë gjë. Nëse pranon Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar, gjaku i Krishtit ka larë çdo mëkat tënde. Engjëlli i Perëndis do të ruante atë shtëpi nga vdekja, ku gjaku i sakrificës do të ishte pranuar nga ajo shtëpi. Ai do të falte çdo mosbindje në rast se ata do ta bënin këtë gjë. Pikrisht pra, kjo, edhe kjo sakrificë, na çon ne sot, përsëri sot, ta hedhim mështrimin te kryqi i Krishtit. Sot Jezusi na thret ne që ta pranojmë gjakun e tij të shenjtë që vdekja të mos na përfitojë. Kjo ka të bëjë me pendimin dhe marrjen e faljeve për gjithë njerëzit. Kjo është thirrja për pendim. Nësa afrohemi në këtë Pashkë, vëllezër, Zoti po na thret nga kryqi. Jezusi po na thret përsëri të pendohemi për mëkatet tona, edhe në bazë pendimit ai do të japi falje e mëkateve. Nëse je një person që akoma s'e ke pranuar gjakun e Krishtit, nëse je një njeri që akoma e shikon Krishtin thjesht si një person, ai sot është dita. Mendo për këto 10 ditë, derisa të vimë në ditën e kryqëzimit të Krishtit. Për njeriu, kjo ndodh pikërisht për ata që vërtet pendojnë dhe kërkojnë falje për faljen e mëkateve. Ata me gjithmonë që pendojnë, jo vetëm ata që thonë, unë e besoj, por ai që pendohet për faljen e mëkateve, do të marri faljen nga gjaku i Krishtit. Atëhere, në këtë kohë, ti edhe unë do të jemi të lirë nga gjykimi i Perëndis. Engjëlli që kaloi ishte gjykuesi. Ai do të gjykonte. Pikrisht ata që do të pranonin, ata do të shpëtonin. Gjaku pra, do të jetë në portën e zemrës suaj për t'ju shpëtuar. Kjo është gjë e dytë. Pa përgatitë shpirtin tënd edhe mendjen tënde për këtë gjë në këto 10 ditë. Mendoj që sot. Mendoj për gjakun e Krishtit në kryq. Hape portën e zemrës tënde edhe ti do t'i jesh i shpëtuar. Së treti. Udhëzimi i tretë që Perëndia i tha, qëndroni në shtëpi. Duket sikur është paralel. Duket sikur sot përsëri po na thret, ej, qëndroni në shtëpi nëse e doni jetën. Le ta shikojmë këtë tek vargu 22 ku shkruhet. Asnjë prej jush, është pjesa e fundit e vargu 22, asnjë prej jush nuk do të dal nga dera e shtëpisë së tij deri nëse më jas. Qëllimi i Perëndis ishte të qëndronin brenda. Edhe qëndrimi brenda në shtëpi do t'i përgatiste ata të rinin gati dhe të luteshin dhe të mendonin për të ardhmen. Çfarë paralelizmi? Sot ne themi, si krishterë, qëndroni në shtëpi, mendoni për shpresën, mendoni për marrëdhënien tuaj me Perëndin. Ja ku jemi në kohën e Pashkës, ja ku është fjalë e Perëndis, qëndroni brenda, lutuni edhe mendoni për të ardhmen tuaj. Edhe unë besoj se të gjithë ne jemi duke qëndruar në shtëpinë e Perëndis. Ne jemi duke menduar për të ardhmen tonë.
Do të jemi me Krishtin apo pa Krishtin? Edhe nëse ne e mbarojmë të jetë në tokë, a shumë rëndësishme që pikërisht sot jemi në kohën e Pashkës edhe shumë njerëz kanë mundësi të shpëtohen. Edhe nëse Zoti do që ne të na marrë, ne kemi sot një jetë tjetër. Do të jemi me Krishtin. Pikërisht për këtë gjë. Ne jemi për të qëndruar në bashkësi me Perëndin dhe me vëllezërit dhe motrat e tjerë në Krishtin. Edhe unë po ju them që ne do të qëndrojmë në shtëpi. Ne do të presim. Ne do të presim derisa gjykimi të kalojë. Ne duhet të jemi të gjithë në shtëpinë e Perëndis, sepse ky është vendi i lutjes. Është vendi i nxitjes, është vendi i inkurajimit. Pra vëllezër e motra, ne kemi nevojë për të qëndruar në shtëpinë e Perëndis. Kisha nuk është vetëm institucioni dhe ndërtesa që ne kemi. Kisha është trupi juaj. Ju jeni templi i shenjtë i Perëndis. E Zoti banon aty. Pra le të qëndrojmë bashkë me Zotin. Kjo ishte gjë e tretë. Por le të vëmë re edhe gjën e katërt ose udhëzimin e katërt që Zoti na jep në këtë pasazh. Qëngji jo vetëm që duhet pranuar, edhe gjaku qëngji duhet lënë në shtëpinë. Edhe ne duhet të qëndrojmë në shtëpi. Por Zoti e udhëzon popullin e vet që këtë gjë ta ndajnë edhe me njerëzit e tjerë. Kjo duhet ndarë edhe me tjerë. Le të kthehemi tek vargu 4 dhe ta lexojmë. Dëgjoni se çfarë thotë vargu 4. Por në qoftë se shtëpia është e tepër, është tepër e vogël për një qenq, le të marrë një së bashku me këqinjin me të tjerët, duke llogaritur numrin e personave. Ju do të përcaktoni sasinë e qengjit të nevojshëm në bazë asaj që çdo njeri mund të hajë. Edhe nëse dikush nuk ka mundësi, Zoti thot ndihmoje, jepe. Edhe nëse dikush nuk e ka dëgjuar fjalën e Perëndis, sot në familjen tënde, ti ke mundësi sot ta ndash atë me vëllezërit e motrat e familjes tënde. Edhe ashtu si thot Bibla që e gjithë familja të shpëtohet nëpërmjet teje. Edhe ne jemi thirrur, kisha është thirrur, besimtarët janë thirrur, ti edhe unë jemi thirrur ta ndajmë këtë mesazh me të tjerët. Në fillim, Perëndia zgjodhi popullin e tij, Izraeli, por më vonë ai solli sakrificën për të gjithë njerëzit. Kështu që kjo tashi është bërë për të gjithë. Kushdo që do të mund të vijë dhe të hajë, do të marrë pjesë në festën dhe qëngjin e Pashkës. Ftesa që ju lexova ke Isaia 25 është për të gjithë njerëzit, është banketi i shtruar. Krishti nuk vajtin kryq vetëm për ty dhe për mua, që ne e kemi pranuar këtë. Po kjo sakrificë është për të gjithë, banketi është për të gjithë. Festa është për të gjithë. Edhe unë dua që edhe ata që marrin pjesë në këtë festë, të mos jenë vetëm fizikisht, të mos e përjetojnë vetëm tek tavolina, po ta përjetojnë atë edhe shpirtërisht. Edhe unë shpresoj dhe jam i bindur që shumë njerëz do t'i përgjigjen ftesës, edhe ti edhe unë do të ftojmë dhe do ta ndajmë këtë me të tjerë, ashtu siç Perëndia e urdhëroi. Pra, le t'i kujtojmë tre gjëra të rëndësishme rreth qengjit. Në vargun 3 thuhet që ju do të merrni një qengj. Në vargun 4 thuhet që ky është qengji juaj, edhe në vargun 5 Bibla thot që ky është qengji për të gjithë njerëzit. Një qengj, qengji edhe qengji juaj. Ky është progresi i Pashkës. Ai është qengji juaj. A jemi ne gati sot të fillojmë të përgatitemi për Pashkën? Unë do t'ju inkurajoj vëllezër motra, përgatite zemrën ndërsa hyjmë në muajin e Pashkës. Të dielën që do të vi, ne kemi hyrjen triumfatore të Jezusit në Jeruzalem. Mënyrën se si e erdhi do ta shikojmë këtë. Ai vajti drejt kryqit, ai udhëtoi drejt kryqit. Do shikojmë mënyrën se si e pritën njerëzit edhe çfarë ndodhi me ta. Pra e diela është e diela e dafinës, si e themi ne, ose diela e Pashkës. E hyrjes triumfatore të Jezusit për të vajtur drejt kryqit. Deri atëherë vëllezër motra,
le të përgatitemi, le të vazhdojmë të inkurajojmë njëri tjetrin. Lexoni shkrimet, lexoni këtë kapitull 12 edhe le të takohemi së bashku. Unë lutem për familjet tuaja, unë lutem për ju, lutem për zemrën tuaj. Jeni vazhdimisht në lutjet e mia. Që Zoti t'ju bekoj, e Zoti të na nxjerrë këtë më të fortë, më të rritur në fjalën e Perëndisë, më afër Zotit ton. Pra, deri ditën e diel, Zoti ju bekoft dhe miru takofshim përsëri së bashku.